Konfirmimin në detyrë të subjektit të rivlerësimit, Zotit Besnik Muçi. Konfirmimin në detyrë të Zotit Dritan Hallunaj. Konfirmimin në detyrë të subjektit të rivlerësimit, Zonjës Brunilda Kadi. Sot nuk pati ciklon Vettingu. Dita e parë e gushtit hyri me këmbë të mbarë për njerëzit e drejtësisë. U konfirmuan deri më tani 3 nga njerëzit e drejtësisë, ndërsa 1 i 4 pritet të marrë kartonin jeshil në orën 15. I pari që u konfirmuan në detyrë ishte gjyqtari i krimeve të rënda Dritan Hallunaj. Bas vendimit, edhe pse i emocionuar, ai u shprehi keqardhur për miqtë e kolegët e tij, të cilët janë skualifikuar gjatë procesit të Vettingut deri më tani. Ndihem i lehtësuar, gjithashtu keqardhi ndjej për kolegët që nuk e kalojnë këtë fazë, në këtë shpresojmë që të në shkallë të tjera të fitojnë dhe ato. Ju jeni kandidat edhe për në Këshillin e Lartë Gjyqësor. Po. Zoti Hallunaj, cili është leksioni që ju morët nga gjithë ky proces që është i vështirë në fakt? Një proces i lodhshëm, i vështirë, por ka marrë shumë leksione, nuk është vetëm një. Faleminderit. Gjyqtari Dritan Hallunaj është kandidat për në Këshillin e Lartë Gjyqësor, sikurse edhe gjyqtaria civile Brunilda Kadi. Edhe ajo u konfirmua në detyrë nga KPK, e cila tha se ndërkohë një dosje e gjykuar prej saj do t'i referohet organeve përkatëse për të parë mundësinë nëse ka vend për të proceduar disiplinarisht. Në përfundim të procesit, Brunilda Kadi shpjegoi befasinë e saj për referimin e procedimit disiplinor. Nuk varet nga unë, domethënë. U befasua nga pjesa e dytë e vendimit. Po, u befasova. Për çfarë çështje bëhet fjalë? Më nisni edhe një herë në vëmendje. Është shumë teknike, unë e kam shpjeguar dhe me shkrim, e kam shpjeguar dhe në seancë. Është një ankim i një shtetasi të huaj, i cili për vlerësimin tim jo vetëm që është i papazuar në ligj, por është abuziv. Atë pse ndodh kjo gjë? Nuk e di, është do shikojmë arsyetimin e vendimit të komisionit. I emocionuar e priti vendimin pozitiv për karrierën e tij edhe prokurori i krimeve të rënda Besnik Muçi. Edhe ai u konfirmua në detyrë, ndërsa në përfundim e shpjegoi të gjithë procesin e vettingut me këto fjalë. Kam vlerësim pozitiv realisht për mënyrën e timit dhe administrimit dhe gjykimit tim nga komisioni. Ka qenë një proces në vlerësimin tim shumë korrekt. Proces relativisht natyrisht i vështirë për shkak të edhe situatës ku është ndodhur dhe ndodhet vendi ynë, në pikpamje e të gjithë elementeve që ne na është dashur të provojmë të sjellim në vëmendje të komisionit dokumentacionin, fakte që shpesh të ndodhura shumë vite parë. I fundit për sot që pritet të marrë konfirmimin në detyrë është gjyqtari administrativ i Tiranës, zoti Gentian Media. Procesi për të do të zhvillohet në orën 15. Për Top Channel, Anila Hoxha.